Sot për ne nuk ishte një ditë e lehtë. Pra ajo se çfarë pamë në video sot ishte që Sot për ne nuk ishte një ditë e lehtë, pasi që i pamë edhe videot e fundit të jetesës së motrës sonë. Pra ajo se çfarë pamë në video sot ishte që tre të akuzuarit e kanë planifikuar mirë, pasi që e gjithë ngjarja ka ndodhur vetëm për 7 minuta. Pra nuk ishte një vrasje e jo planifikuar, por ishte e planifikuar mirë nga të tre të akuzuarit. Ajo se çfarë pamë sot në këtë pamje, e qartësojnë mirë se Naimi së bashku me Kushtrimin janë organizatorët kryesorë të vrasjes, ndërsa vrasësi i motrës sonë është Granit Plava. Ne e falënderojmë gjykatën për punën që, që po e bën. Ajo se çfarë na brengosi sot ishte moslejimi i elaborimit të provave nga ana jonë. Pra, kjo është e, elaborimi i provave për ne është jetësore, sepse e, qart, e qartëson edhe më mirë rolin kyç të Kushtrim Kokallës, bashkëpunimin së bashku me Naimin dhe rrugëtimin e tyre. Pra ne do të kërkojmë apet nga gjykata që t'i elaborojmë provat, sepse është e drejtë jetike. Mendoj që me ato provat të cilat ne i kemi dhe që mendojmë që duhet të dalin, qartësohet edhe më mirë grupi i tyre i organizuar në mënyrë profesionale për vrasjen e motrës sonë.